Kruibëv më rodo për mënestris Tjen Mickovski, cili akuzohet nga shumica se po blokon zjedhjen antarve të Komisionit Qytetror Zjedhor. Duke kërkuar amnisti për antarët e vëmëros të akuzuar për dhunën e 27 prilit. Mohoi kategorikisht zërat se partia e tij ka akuzime. Mickovski tha se Komisioni Shtetror Zgjedhor është pikë e fundit e paketës së ligjeve reformuese, ku bëjnë pjesë edhe ligji për qeverinë dhe financimin e partive. Nuk guxon KSZ-ja të shihet si çështje e ndarë, ajo ishte pjesë e një pako më të madhe që filloi me të ashtu quajturat ligjet reformuese. Kjo gjë filloi nga muaj mars dhe prilli këtij viti, ku opozita mori pjesë në përpilimin e tyre, por edhe në sjelljen e tyre, kur edhe u kthye në parlament. Hapi i dytë në të gjithë këtë procedurë që atëherë u morën vesh dhe e pranoi shumica ishte sjellja e ligjit për financimin e partive politike dhe ndryshimin e ligjit për qeveri, ku duhet të definohen të njëjtat kushte që i kishte opozita e kaluar në zgjedhjet e vitit 2016. E pas asaj, si pikë rendi të ditës, vjen Komisioni Shtetror Zgjedhor, deklaroi Christian Mickovski, kryetari i VMRO-DPMNE-s. Sa i përket mbajtjes së referendumit, Mickovski tha që çdo gjë mbetet e hapur deri në caktimin e të njëjtit nga shumica parlamentare. Sipas tij, që opozita ta respektojë referendumin, i njëjti duhet të jetë korrekt dhe demokratik. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim akuzojnë VMRO-n opozitare se me bllokimin e zgjedhjeve të antarëve të Komisionit Shtetror Zgjedhor, po i bllokon proceset të rëndësishme. Ata i bëjnë thirrje opozitës që të heqë dorë nga akuzimet dhe të luajë rol konstruktiv. Opozita duhet të ngre dorë nga kushtëzimet dhe të jep kontribut të menjëhershëm për zgjidhjen e Komisionit Qytetror Zgjedhor pas një vonesë të mëtejme. Ne po punojmë për zgjidhje të shpejt dhe jemi të bindur që të gjitha fatet do të respektohen dhe arrihen, thonë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Kushtëzimet e VMRO-DPMNE-s ndaj përbërjes së Komisionit Qytetror Zgjedhor për kryeministrin Zoran Zaev janë sjellje adoleshentësh. Sipas Zaevit, pavarësisht qëndrimit të opozitës ndaj referendumit, Komisioni Shtetror Zgjedhor duhet të jetë funksionale. Në lidhje me kërkesat për ligjin për qeverin, Zaev tha se është e pamundur që VMRO-DPMNE-ja të ketë përfitime që i ka pasur LSDM-ja në zgjedhjet parlamentare të vitit 2016, pasi që asë kohë opozita kishte ndërprer bombat politike, ndërsa tani nuk ka një situatë të tillë. Fillimisht të mbaroj zgjedhja e Komisionit Qytetror Zgjedhor dhe kjo nuk ka dhe nuk duhet të ketë asnjë lidhshmëri me referendumin. Është çështje logjike e cila u hap pas dorëheqjes së antarëve të KSZ-s. Siç e dini, në bazë të marrëveshjes me opozitën është zgjedhur modeli i vjetër, respektivisht opozita të ketë kryetarin dhe dy antarë, ndërsa pushteti katër antarë, po thënë ndryshe shumicën, tha kryeministri Zoran Zaev.